Përshëndetje, edhe falemderit që jemi edhe një herë bashkë, pavarësisht punëve për të kuruar gjithë detajet e fund fushatës, nuk mund të mungonim pa ardhur këtu në Sarandë për të bërë këtë ftesë të fundit, këtë komunikim të fundit përpara të dielës, përpara ditës votimeve, që në fillim duhet të them se jam shumë i kënaqur për fushatën elektorale. Jam shumë i kënaqur se këtu në Sarandë jam pritur mirë. Kam tashmë shumë miq, shumë të njohur, shumë dashamirës, shumë mbështetës. Edhe sikur për kaq kjo fushatë elektorale ja vlente, por ajo që duhet të them unë sot në fund të saj, i bindur, i sigurt se ne ja kemi dalë të bindim banorët e Sarandës dhe të qarkut Vlorës se bindja me demokratike meriton të mbështetet, meriton të votohet, meriton të i delegohet besimi. E jemi të sigur se 25 prill ne do të marim një mbështetje signifikative, ka për që një ngjarje shumë e bukur elektoralisht, një mesazh i drejtë për drejtë për gjithë politikën, se kur di të përsjellësh mesazhe, se kur di të drejtohesh qytetarëve, se kur di të propozosh ofertën e duhur, e cila është as më pak dhe as më shumë ndryshimi, ata të besojnë, ata të mbështesin, e konsiderojnë sfidën tënde si të tyren, bëhen pasionant dhe ndjekin ritmin tënd, dhe unë jam i sigurt që diela do të jetë një ditë e madhe, një ditë e rëndësishme, një ditë që do largoj këtë kohën gri dhe këtë kohë të vështirë, në kuptimin jo vetëm meteorologjik, po të plot, të lëmë mbrapa shqetësimet, problemet, tensionin artificial. Ftoj qytetarët e Sarandës që me pjekuri, maturi, qytetarinë e tyre të shkojnë, të dalin masivisht të votojnë. I ftoj miqësisht secilin nga ata, përunjësisht dhe me shumë dashamirësi, të votojnë katrën, të votojnë bindjen demokratike, të bindur të jenë ata, se e delegojnë ndikimin, peshën e tyre, votën e tyre në duar të mira, në duar të një grupi që ka vendosur të bëj mirë, që ka vendosur të kontriboj. Është dita e diela e 25 prillit, kur qytetarët e Sarandës dhe të Vlorës duhet të refuzojnë ofertën e kësaj klase politike e cila dhe në këtë fund fushatë është duke provuar se e ka të pamundur të drejtojë më këtë vend, ta ngeli në klasë, t'i vëmë katrën kësaj klase politike, qoftë ofertës Partisë Demokratike, qoftë dhe pamundësisë për zhdruar në alternativë të qendrës djathtë. Të votojmë katrën, të votojmë bindjen demokratike, keni votuar për vete, keni votuar për familjet tuaja, keni votuar për fëmijët tuaj. Faleminderit shumë për mbështetjen, mirënjohje të thellë çdo sarandioti, urim të sinqert, të jeni mirë në shtëpitë tuaja, gëzim dhe mbarësi, dhe i sigurt se bashkë ne do të vazhdojmë të jemi, do të vazhdojmë të komunikojmë, do të vazhdojmë të bashkëndojmë përpjekjet për të bërë mirë për Sarandën dhe për Vlorën, sepse unë jam i bindur që me mbështetjen tuaj, me kontributin edhe të Sarandës, si do të jetë signifikativ, ne do t'ja dalim të marrim mandat, pse jo më shumë se një mandat në qarkun e Vlorës, dhe kështu të bëjmë realitet ato që premtuam, ato që u tham e që ju ne i dëgjohet me shumë përkushtim. Po. Zoti Kolozi, si i vlerësoni ju incidentet në fundit elektorale dhe sa do të ndikojnë ato tek vota qytetarëve në 25 prill? Janë përpjekje dhe ngjarje të cilat na bëjnë të ndihemi keq. Është e rëndë që edhe pas 30 vitesh shkosh në fushatë elektorale, në një ballafaqim elektoral ku krahasohen ofertat me plumba dhe me armë. Është totalisht e tejkaluar, nuk e mendonim se mund të arrijmë deri këtu, por është pikërisht ajo që ne kemi thënë, një argument më shumë dhe i drejtë për drejtë, që thotë se ky sistem politik ka rënë, e ka të pamundur më të kryej funksionet e veta. Unë jam i bindur që qytetarët janë të qartë, qytetarët janë të ftohtë, janë të distancuar nga to. Këto janë përpjekje të pasuksesshme që nuk ngjitin. Natyrisht, përpjekja për të ftuar Vlorën në një betejë që nuk është e saj, është dhe kjo jo e gjetur. Vlora, Saranda kanë vendosur të shikojnë përpara. Presim me padurim të dalim nga tuneli i pandemisë, presim me padurim një sezon turistik të suksesshëm, t'i kthehemi punës,
të shikojmë me dashamirësi njëri tjetrin se jemi shqiptar. Partit janë sigla, janë instrumente, janë programe që ne aderojmë, mbaron 25 prill, prandaj edhe një herë miqësisht, të gjithë të dalim ashtu me qytetarit të votojmë, të zgjedhim alternativën më të mirë. Ftesa ime kam ardhur nga Vlora këtu për të thënë vetëm këtë fjali. Ju lutem, miqësisht, na mbështesni. Vetëm mirësi dhe vullnet pozitiv kemi. Refuzoni duke votuar katrën ofertat e dy partive të mëdha, të bindur se ne do të bëjmë mirë dhe bashkërisht do t'ja dalim.